Blerina Bala është drejtuese e re e komanduar e bashkisë Simar. Përfaqësuesja socialiste pason Jor Gogorën që u dorëhoq pasi u arrestua nga SPAK për shpërdorim detyre. Kryebashkiake e re në detyre e Himarës u zgjodh me 15 vota pro dhe 4 kundër. Përveç votave të socialistëve, të cilët kanë vetëm 9 të tilla, Blerina Bala u mbështet me nga një vot edhe nga përfaqësuesit e PD zyrtare dhe ata të rithemelimit. Rrjedhja e votave nga opozita për kryetaren socialiste ka befasuar sekretarin e PD-së së Himarës. Ata të cilët e humbën bashkinë me vot në 14 maj, sot e rimorën në një mënyrë ilegjitime. Sigurisht ne si Parti Demokratike, ne si koalicion opozitar, patjetër që e refuzuam edhe pjesëmarrjen. Sigurisht që ju ishit në dieni se si këshilltar të ndryshëm ranë pre e RUSP-s madhe të pushtetit, ishte qëndrim personal i tyre, ndryshe nga grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike dhe të koalicionit opozitar. Eri them që në RUSP-n e madhe të pushtetit, patjetër që mund të bjerë kushdo. Sipas opozitës, ky ishte një skenar i kryeministrit Edi Rama për të vijuar grabitjen e tokave. Por ajo çfarë ka ndodhur sot, së pari me ndryshimin e vendit ku do zhvillohet mbledhja dhe së dyti me objektin e çfarë është diskutuar, tregon qartë se bashkia Himarës duhet të mbahej me dhunë nga Edi Rama, sepse qëllimet për cilat kjo bashki duhet mbajtur është ajo për cilën Jor Gogora sot është në burg, grabitja e pronave në vijën bregdetare. Ndërkohë, pas zgjedhjes kryetaria e re tha se nën kryesimin e saj bashkia e Himarës do të punojë fort për turizmin. Në muajt në vim, fokusi i bashkisë Himar do të jetë përqëndruar në punë me qëllim përmbushjen e objektivave dhe synimeve, sidomos referuar sezonit turistik. Më herët gjatë ditës, mbledhja u shoqërua me debate të shumta dhe tensione, sidomos në momentin kur në sallë hyri prefekti i Vlorës Vangel Tavo dhe deputeti i Partisë Socialiste Blendi Klosi. Duke parë tensionimin e situatës, policia bashkiake vendosi kordon dhe ndaloi banorët të afrohen, por kjo nuk i pengoi ata për të bërtitur edhe më shumë. Madje në një moment kur prefekti Tavo po largohej, një prej banorëve shfaq një sjellje agresive. Me caktimin e Blerina Balës si drejtuese, bashkia e Himarës zgjidhi një situatë pa precedent, pasi ish kryetari në detyrë Jor Gogora, ashtu dhe ai i dal nga zgjedhjet e 14 majit, Fredi Beleri, ndodhe në burg.